Testi kompanisë Loom ofron një tampon nga Hyundai që mund të lidhet me një pajisje në telefonin inteligjent dhe që u jep përdoruesve rezultatet për 20 minuta. Kompania bëri publike pamjet e testit që po prodhohej të demonstruara në një laborator, si dhe pamjet nga një udhëzues që vjen me kompletin e testimit. Gjithkush mbi moshën 2 vjeçare, përfshir ata që nuk shfaqin simptoma, mund ta bëj testin, tha FDA-ja. Lajmi pason autorizimin e testit të parë me recetë për COVID-19 për përdorim shtëpiak muajin e kaluar dhe të një sistemi testimi pa recetë që lejon një laborator të propunojë mostrat e hundës të marra në shtëpi javën e kaluar. Miratimi do të ndihmojë në zgjerimin e qasjes së amerikanëve tek testimet, do të lehtësojë barrën e laboratorëve dhe testeve dhe do të ofrojë më shumë mundësi testimi, tha komisioneri i administratës së ushqimit dhe barnave Stephen Hahn në një deklaratë. Gjithsesi, agjencia paralajmëroi se ashtu si me teste të tjera, një përqindje e vogël e rezultateve mund të jetë e pasaktë. Kompania Loom tha se do të dërgojë mbi 100.000 teste në ditë që nga janari 2021 dhe planifikon të prodhojë si dhe të dorëzojë 20 milion teste për COVID-19 në Shtetet e Bashkuara brenda gjysmës së parë të vitit 2021.